Ori një kohë, në tokën magjike të Equestrias, jetonin dy motra që sundonin së bashku dhe krijonin harmoni për të gjithë vendin e tyre. Për ta bërë këtë, më e madhja përdori fuqinë e bririt të saj për të nxjerrë diellin Agim, ndërsa më e vogla nxirrte hënën që të fillonte nata. Kështu, të dyja motrat ruanin ekuilibrin për mbretërinë e tyre dhe për të gjithë ponit. Por ndërsa koha kalonte, motra më e vogël filloi të mërzitej. Ponit kënaqeshin dhe luanin gjatë gjithë ditës që ua kishte sjell motra e tyre më e madhe, por shkonin diku tjetër dhe flinin gjatë natës së bukur. Por pa pritur një ditë, një brirshja më e vogël refuzoi ta ulte pak hënën që t'i hapte rrugën Agimit. Motra më e madhe u përpoq të bisedonte me të, por zemërimi në zemrën e më të voglës e kishte transformuar në një zotruese të ligë të errësirës. Ajo u betua se do ta kthente vendin e saj në një natë të përjetshme. Në ndryshim nga ajo, motra e madhe përdori magjinë më të fuqishme të njohur kundër motrës më të vogël, elementet e harmonisë. Ajo e mundi motrën e saj dhe e dëboi në hënë. Përgjegjësinë e mori motra më e madhe, si për diellin, ashtu edhe për hënën. Dhe harmonia është ruajtur në Equestria për breza e breza me radhë që nga ajo kohë. Elementet e harmonisë. E di që e kam dëgjuar edhe më parë këto. Por ku? My little pony, my little pony. Ah, my little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete. You have my mind. Do you know you are my very best friends? Ashtu ku që anke dzidza Agimit, përzintarja e hënës ka organizuar një fest në oborin e kështjeles në Perëndim. Do të vish? Më falni, vajza, por kam shumë mësime që duhet të bëj. Merret me ndonjë gjë tjetër ajo përveç studimeve? Mendoj se është më shumë e interesuar për librat sesa për shoqet. E di që kam dëgjuar për elementet e harmonisë. Shpejt, më gjej kopjen më të vjetër të parashikimeve dhe profecive. Për çfarë është ajo? E po, ishte një dhuratë për kërcimtaren e hënës, por... Oh, Spike, ti e di që nuk kemi kohë për një gjë të tillë. Por jemi në pushim! Jo! Elementët... Aha! Elementët e harmonisë. Qenë ka pela në hënë? Pela në hënë? Por ajo është thjesht një përrallë vjetër! Pela... Aha! Pela në hënë. Një mit nga kohët e vjetra të ponëve. Një poni e plot fuqishme e cila donte të sundonte Equestrian, që mposhtet në elementët e harmonisë dhe burgoset në hënë. Legenda thotë se ditën më të gjatë e 1000 viteve, yjet ndihmojnë arratisjen e saj, dhe ajo do të sjellë një natë të përjetshme. Spike, a e di se çfarë do të thotë kjo? Jo. Mbaj shënim të lutam për princeshën. Oh, në rregull. Mësuesja ime më e dashur, vazhdimi i studimeve të mia të magjive të ponit më lejuan të zbuloj se ne jemi në pragun e një shkatrimi. Prit pak, pragun. Në portën. Por... Në prag? Që diçka shumë e keqe do të ndodhë. Sepse, pela mistike në hënë është në fakt hëna mangës. Dhe ajo do të kthehet në Equestria dhe do sjell me vete natën e përjetshme. Duhet bërë diçka që të jemi të sigurt që kjo profecie të mërshme të mos përmbushet. Pres nga ju një përgjigje të shpejtë. Studentja jote besnike, Xixa e Agimit. Është Xixa e Agimit. Po, e bëra. Mirë, dërgoje.
Tani? Sigurisht. E po unë nuk e di. Princesh Celestia është pak e zënë duke përgati për festën e diellit veror. Dhe kjo festë është pas nesër. Ajo është dita. Pas nesër është 1000 vjetori festës së diellit veror. Është e domosdoshme që t'ja themi më një herë princeshës. E domos. E rëndësishme. Në rregull. Ja, u nis tani. Por mos rrije qet. Unë nuk jam e shqetësuar, Spike. Princesha më beson plotësisht. Gjatë gjithë këtyre viteve si këshilltare nuk ka dyshuar asnjëherë. E dija që do të kthente përgjigje më një herë. E dashur studentja i Mexhica Agimit. Ti e di që e vlerësoj zellin tuaj dhe ju besoj plotësisht. Por ju thjesht duhet të ndaloni së lexuari ato libra të vjetër. E dashur Xhica Agimi, kam më tepër në jetën e ponit sesa studimet. Kështu po të dërgoj që të mbikëqyrësh përgatitjet për festën e diellit veror. Dhe vendi i përzgjedhur këtë vit është Poni Villi. Dhe kam edhe detyra të tjera më të rëndësishme për ty për t'i përmbushur. Zër disa shoqe. Shikoj anën e mirë Xhica Agimit, princesha bëri që ti të rrije në bibliotekë. A nuk të bën të lumtur kjo? Po. Po më bën. E di pse? Sepse un kam të drejtë. Do të kontrolloj përgatitjet sa më shpejt që mundem dhe pastaj do të kthehem në bibliotekë për të gjetur disa prova për hënën e matrit. Por kur do të zësh disa shoqe, siç thot edhe princesha? Ajo tha të kontrolloj përgatitjet. Un jam nxënësja e saj dhe do të bëj detyrën time mbretërore. Por fati e Equestrias nuk varet nga sa shoqi do të bëj un. Faleminderit, zotërinj. Ndoshta punët në Poni Vill kanë gjëra interesante për të treguar. Pra, Xhica, thjesht përpiqu. Ç'kemi? Wow, kjo ishte interesante, apo jo? Festa e diellit veror. Lista zyrtare e mbikëqyrjes. Numri 1, përgatitjet e banketit. Pronat e mollëmblës. Le ta mbarojmë këtë. Mirë dita ju. Mua më quajnë Xhica e Agimit. E po si jeni zënjusha Xhica Agimit? Shumë kënaqësi që po ju takoj. Unë jam mollëmbla. Këtu jemi tek pronat e mollëmblës. Tani jemi shoqe. Shoqe? Në fakt, tuna. Pra, çfarë mund të bëj për ty? Në fakt, unë jam këtu për të mbikëqyrur përgatitjet për festën e diellit veror dhe ty të është ngarkuar ushqimi. Po sigurisht që jemi. A do të provosh në një gjë? Vetëm nëse nuk duhet shumë. Tingulli i supës për çdo poni! Tani, përse mos ju prezantojmë të gjithë pjesëtarët e familjes mollëve? Faleminderit, por jam e nxitur. Kjo është biskota me mollë. Lapirësja me mollë, molla e kuqe, me krem të kuq, me krem të verë, strudel me mollë, kek me mollë, brioche me mollë, pas me mollë dhe me kanelë, lloj torte me mollë, pas treshe me mollë dhe... Gjyshja Smith. Zjau, Gjyshja Smith, kemi miq. Qfar tja? Po vi, bia ime, avash, po vi. Doja të thoja se tani u bëre pjesë e familjes. Në rregull. E po, situata e ushqimit është në rregull, kështu që ne po vazhdojmë udhëtimin. Nuk do të qëndrosh për drek? Më vjen keq, por ne kemi shumë punë për të bërë. Mirë. Për ushqimin sapo u kujdesëm, tjetra është koha. Hëngra shumë kek. Supozohet që të jetë një poni Pegasus, me kraj quajtur Ulberi. E po, ajo nuk po bën një punë të mirë, apo jo? Më falni? Pritë të ndimoj. Aha!
Mendoj se te prova. Si thua për këtë? Puna ime e përkryer. Arja e përkryer e Elberit. Jo, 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 mos më falendera. Jeni, po thuaj se mirë fritur. Më lërë të gjej, ti e Elberit. E vetëmja dhe s'ka tjetër. Çfarë ke dëgjuar për mua? Kam dëgjuar, ti duhet të mbaje qiellin të pastër. Unë jam Dizaja Gimit dhe princesha më dërgoj të kontrolloj kohën. Pa, pa, kjo do t'jetë lehtë. Do t'a bëj me njëherë, sa po të mbaroj së praktikuari. Të praktikosh? Për çfarë? Treshen fantastike! Ata do të performoj nesër në festimet dhe unë do t'u tregoj se ç'ti të bëj. Treshja fantastike? Pa. O flet për fluturuesit më të talentuar në të gjithë Equestrian? Ata janë. Të lutem, ata nuk do ta pranojnë kurrë një Pegasus që nuk di të mbaj qiellin të pastër për një ditë vetme. Hey, unë mund ta pastroj qiellin për 10 sekonda fiks. Provoje këtë. Hine, mandej e këndej, hë! Si që të thash, në 10 sekonda fix. Nuk e lë kurrë po një villi në bal. Ti duhet qikosh pamjen që ke marrë. Ti të shkrin fare, shkëllqyese, me zi pres të kalojmë edhe ca ko bashk. Wow! Ajo është mahnitse! Prit, është ndjesi e bukur kur fillon të mësohesh. Dekorimet! Bukur! Po, dekori po shkon mirë, ka për të mbaruar shpejt dhe do t'jem tek biblioteka pas pak minutash. Vërtet shumë bukur. Jo dekori, a jo! Jo, jo, jo. O, zot, jo. Si janë gjembat e mia, a janë drejtuar? Mirë dita. Një moment të lutem, sepse unë jam në një moment magjik. Oh, po, shkëllqimi ka një marifet. Oh, Rarity, ti e vërtet një talent, tani fillojmë me ty. Mirë, si mund t'ju ndihmoj? Oh, zot i madh. E dashur, çfarë ka ndodhur kështu me ty? Oh, ti do të thuash me pamjen time. E po, është histori e gjatë. Jam këtu për dekorimet dhe do të dal jashtë flokëve të tu. Jashtë flokëve të mia? Po ku flokët e tua? Prit, ku po shkojmë tani? Ndim? Jo. Shumë jeshile. Shumë e verdh? Po, shumë e fryrë. Jo, e fryrë me e këtueshëm. Shumë aristokrate. Shkëllqyese. Tani vazhdo e dashur. Tani ti do të më tregosh se nga vjen. Mua, kam dërguar qytetit Canterlot për... Canterlot? Oh, të kam shumë zili, ky identifikimi ma gjepsjes. Unë gjithmonë kam më ndërruar të jetoj atje. Me zi po presë që të dëgjoj gjithë shka rreth ti. Jam e sigur që ne të dyja do të bëhemi shoqit të ngushta. Emerlot? Oh, ku e kisha mendjen edhe unë, prit të të sjell disa rubin një herë. Shpejt, përpara se ajo të malyej xhaketën time me ngjyrë tjetër. A nuk ishte e mrekullueshme ajo? Përqendrohu, Kazanova. Kush është tjetra në listë? E po, tani është muzika e fundit në listë. O, zot. Lutem, daloni pak tani në rregull. Më falni, zotëri, nuk dua t'ju fyej, por ritmi juaj është pak sa i ngatërruar, a? Tani, më ndihni mua, ju lutem. 1, 2, 3, 1, 2. Përshëndetje. Oh, mos, më vjen shumë keq. Nuk doja të trembja zogjtë e tu. Unë jam këtu thjesht për të kontrolluar muzikën dhe tingëllonte e bukur. Unë jam Dizaja Gimit. Po, ty si të quajnë? Unë jam Tritorima. Më falë, ma thua edhe njëherë? Emri më është Tritorima. Por sëri nuk e kuptova. E po, me sa duket zogjtë e tu u kthyen sërish. Kështu ma merr mendja se çdo gjë është në rregull. Vazhdo puno kështu. Në regull. Oh,
kjo ishte e lehtë. Një dragua i vogël! Oh, unë kur nuk isha parë më parë një dragua të vogël. Ai është kaq i bukur. Po, shiko, shiko, shiko. O, zot, ai flet. Unë nuk e dje që dragoj mund të flasë, por është kaq e pabesueshme, e mrekullueshme sa unë nuk di se çfarë të them. E po tani më mirë ne largohemi. Prit, prit. Si e ka emrin? Quhem Spike. Ç'kemi Spike? Unë jam Dritarima. O zoti madh, unë po i flas një dragoj. Po vërtet, për çfarë flisni ju dragojt? E po, çfarë do të dish? Në mënyrë absolute për të gjitha gjërat. E po, unë kam dalë nga një vezë vogël jeshile. Dhe kjo që tregova është e gjithë historia e jetës time. Deri në ditët e sotshme. Do të dëgjosh për sot? Ah, po të lutem. Po, më vjen vërtet keq. Si arritëm këtu kaq shpejt? Ne do të qëndrojmë këtu ndërsa jemi në Ponyville dhe dragojmë i vogël dhe i gjorë ka nevojë të flejë. Jo, nuk dua. Oh, shikoje këtë. Ai është kaq përgjumër saqë nuk mban dot as ekuilibrin e tij. I shkreti. Pjesë duhet të vendoset në krevat. Po, po, atje do të shkoj. E po, natën e mirë. Hë, sa e ashpër. Më fal, Spike. Por duhet të bindë princeshën që hëna Makt po vjen dhe ne po na mbaron koha. Kështu mund të studiojmë me një tuf ponësh të çmendura që përpiqen të bëhen shoqë me mua gjatë gjithë kohës. Tani ku është Drita? Oh, surprise! Surprise! Përshëndetje, unë jam Pite Rose dhe organizova këtë festë pikërisht për ty. A u habite? U habita shumë. Bibliotekat duhet të jenë të qeta. Çfarë mërzie? Çfarë feste do të ishte me qetësi? Dua të them, e mërzitshme. A të kujtohet kur të pash për herë të parë? Ti më përshëndete ndërsa unë. Të kujtohet? Unë kur nuk të kisha parë më parë, kur nuk të kisha parë më parë. Kjo do të thotë se je re sepse unë jam çdo poni, çdo poni në Ponyville. Dhe nëse je re, nuk i takuar ende asnjë, nuk i takuar ende asnjë. Bën mirë të zë shoqe, po nuk patë shoqe mbetesh e trishtuar. Prandaj mua merdhi një ide. Dhe prandaj unë desha të bëja diçka madhështore, spektakolare, fantastike duke i ftuar të gjithë në Ponyville. Shikoje, tani ke shumë shumë shoqe. Mos ke ndonjë problem shëndetësor? Ai është kaq i lumtur sa që po qan. Salz djegëse. Tvar, to janë të mira. Oh. Ej, Diza Agimit, Pitja Rose fillon një loj ponësh. A do të luash? Jo. Të gjithë ponët në këtë qytet duken si të çmendura. E ke idenë se sa është ora? Është vigjilia e festimeve të diellit veror dhe çdo poni duhet të rrijë zgjuar kur princesha të bëj diellin të agoj. A je e sigurt se do të rrish aty? Jemi në një festë. Bidi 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 bidi. Unë kujtoja se do të kisha më shumë kohë për të mësuar rreth elementeve të harmonisë, por sa e çmendur që jam. Tani që sharak ma hoqën përgjithmonë mundësinë. Legjenda thotë se në ditën më të gjatë të 1000 viteve, yje do të ndihmojnë të aratisat dhe ajo do të sjellë natën e përjetshme. Princesha, duhet të ketë të drejtë. Shpresoj të jetë thjesht një përallë e vjetër me poni. Eja, Dica, erdhi koha të shohim lindjen e diellit. Oh, kemi si po presim me shtatërinë. A nuk është diçka e gëzuar se po t'ja je gëzuar sepse unë jam e gëzuar përveç rastit kur ti erdhe në qytet unë të pash dhe bëra. Por dua të them se kjo kaloi tani. Miq dhe të ftuar të nderuar, si kryetare e Ponyvillit, është kënaqësia ime e madhe t'ju njoftoj fillimin e festimeve të diellit ton veror. Pas pak qastesh, qyteti ynë do të dëshmoj magjinë e lindjes së diellit dhe do ta festoj këtë si ditën më të gjatë të vitit. Dhe tani, është nderi im i madh që t'ju prezantoj juve udhëheqësen e vendit ton, vetponin që na jep neve diellin dhe hënën në secilën ditë, të mirën, të urtën, në të gjithë Equestria. Gati? Princesha Celestia! Kjo, nuk është shenjë mirë. Të gjithë ponët të ruajnë qetësinë. Duhet të jetë një shpjegim e arsyeshëm. Sa më pëlqen lorat, mos u shqeu gjë ajo? Ajo ka ikur. Pa
ska ikur. Mos! Hëna mag! Nën shtetasit e mi të dashur, u bën një kohë shumë e gjatë që kur kam parë fytyrat tuaja të çmuara dhe të dashura plot diell. Çfarë ke bërë princeshës tonë? Vaj e veten! Çfarë? Nuk duke me dhe ajgjë mbretërore për ju? Nuk e dini se kush jam? Tjetër loj me të gjetur! Katalani? Ose mbretëre Shamini? Jo! S'nuk i zis! Nuk pas ka më vlerë kur ora ime madhështore tani që kam qenë burgosur për 1000 vjet? A nuk e ditë keni legjendën? A nuk i shikoni shenjat? I pa shumë, dhe unë e di se kush je ti. Ti je Pela e Hënës, apo ndryshe Hëna Max. Mirë, mirë, mirë. Një poni që më mban ka mund mua. Atëherë duhet ta dish pse jam këtu. Ti je këtu për... për... Mbajeni mend këtë ditë, pon të vegjël, sepse është e fundit. Nga ky moment dhe më pas, Nata do të zgjas për gjithmonë. Aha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 h